Një djalë i mbytur 15 vjeç ka mbetur i plagosur me thikë nga një bashkëmoshatar i tij në rrugisë në lagjën 18 shtatori në Gjirokastër, pranë shkollës nënvjeçare Koto Hoxhi. Të dy të mbyturit janë parë duke debatuar për akte akti në praninë të një tjetër vajze të mbytur 13 vjeçare. Fillimisht u raportua se 13 vjeçaria kishte plagosur me thikë djalin nga Tepelena, që jetonte në konvikt në Gjirokastër. Pas bardhjes së autorit, policia ka kapur dhe shoqëruar 15 vjeçarin që kreu plagosjen, si dhe po pyet 13 vjeçarin që ishte dëshmitare në vendngjarje. Dyshohet se konflikti mes të dy djemve kishte nisur më parë për shkak të vajzës 13 vjeç, e cila ishte nxënëse shkollës nënvjeçare Koto Hoxhi. Sekaqë një qytetar ka treguar se i mitur i u ndihmua nga kalimtar të rastit, pasi kishte gjakderdhje serioze nga plaga që ka marrë në pjesën e barkut. Gjendja 15 vjeçarit është stabilizuar dhe goditja nuk i ka shkaktuar dëmtime të organeve vitale. As nuk i pash fare se kush je djali për momentin, pash një gocë aty çarkë që qat. Është çarkë djali me fik, po mblodhen njerëzit nuk u orientuam. Kur pash djalin që hidhe gjaku, shpejt, dikuja je, jam në Tepelena, tha. Bate barkun me dorë, gjaku vu, djalin, i dham dimën e parë, erdi lajmruan policin, erdi policia e mori ambulanca, iku djalin. Po këto gjyra nuk duhet të ndodhen më, ata janë fëmi, po prindi duhet të kujdes. Policia po pyet edhe nxënës të tjerë për të ndihmuar në zbardhjen e rrethanave të ngjarjes.